si kështu mëngjesi i së njëjtës së 28 prillit në qytetin e Shkodrës, në zonën muzeale, rruga Kole Idromeno, 6 vite pas ndërtimit të projektit që e ktheu në një zonë të pushtuar nga ndërtimet prej konstruktesh hekuri dhe druri të lokaleve, Bashkia Shkodrës vendosi heqjen e tyre edhe rikthimin në identitet të kësaj zone. Subjekteve, ju është kërkuar prej ditësh lirimi i hapësirës publike dhe largimi i çdo lloj ndërtimi të tillë në këtë zonë, përfshirë edhe karrigat e tavolinat e vendosura për ushtrim aktiviteti. Bizneset në pjesën më të madhe i janë përgjigjur vetë thirrjes duke i larguar këto ndërtime, ndërsa për ata të cilët ende nuk e kishin kryer këtë aksion, ishin punojësit e bashkisë që bën ndërhyrjen duke larguar të gjitha materialet që ndodheshin të vendosura në zemër të pedonales. Aksioni ishte planifikuar të fillonte në orën 9, është filluar pikërisht në orën 9. Kemi hasur bashkëpunimin e gjitha subjekteve, pra siç vërejt e shumica subjekteve kanë filluar dhe po vazhdojnë çmontimin vullnetarisht. Dhe thjesht bashkia po I asiston me të gjitha mjetet e nevojshme, pra me punëtorë dhe me mjetet e tjera, të cilat mund të shërbejnë për spostimin e këtyre materialeve. Keni hasur rezistencë? Jo, jo, thjesht vetëm bashkëpunimin. Sa subjekte janë? Janë planifikuar 17 subjekte. Një ndër objektivat e kryetarit të bashkisë është lirimi të gjitha hapësirave publike. Pra, hapi I parë është qenë pra pikërisht ky segment që është një ndër segmentet më të mbi populluara, pra që frekuentohet shumë nga turistë të vendas dhe tuaj, është segmenti I pedonales Kole Idromeno dhe jam I bindur që do të vazhdojmë me segmentet të gjitha segmentet tjera rrugore. Kushdo që do të dalë jashtë projektit të bashkisë duke rikthyer ndërtimet në këtë zonë apo duke zaptuar pa leje hapësirën publike, do të përballet me forcën e ligjit. Jam I bindur që do të përballet me forcën e ligjit. Hapi dytë pas shlirimit të kësaj hapsire do tjetë a I larjes dhe dezinfektimit të gjithë pedonales, e më pas, përmes një projekti të ri të hartuar, bashkia do të përcaktoj mënyrën se si do të mund të shfrytëzojnë hapsirën publike të gjitha bizneset, të cilat më herët do të duhet të shlyejnë tarifat për shfrytëzimin e të tilla sipërfaqeve në bazë të ligjit, por dhe miratimeve të reja të bëra nga këshilli bashkiak, tashmë shfrytëzimi I hapsirës në zonën e pedonales do të kushtojë më shtrejt bizneseve. Paralelisht, nuk do të lejon ndërtimet të tila, qofshin ato konstrukte druri apo hekuri, por do të bëhet një planimetri e qartë për vendosjen e karigave dhe tavolinave që mund të shfrytëzohen gjatë sezonit veror, kryesisht për ata pushues që duan të konsumojnë kafe në këtë zonë. Lirimi hapsirave publike është një prej sfidave që kanë ndërmarrë me marrjen e detyrës kryetari I ri I bashkisë Bars Pahia. Në Shkodër janë zonat të tëra të cilat përballen me zaptim të hapsirës publike, ku bizneset, me apo pa leje, kanë vendosur ndërtime të tilla, duke u kthyer në shqetësim për kalimtarët, por edhe turistët, vendase të huaj.